Ata që jetojnë në fshatra e kryesisht në zonat të cilat kanë munges të ujtë vaditës, po ndërtojnë sera në mënyrë që të fitojnë kohë me shumë për prodhimet stinore, kryesisht të perimeve. I tillë është edhe Naim Reçi nga fshati Fullqeti i bashkisë së Klosit. Naimi ka ndërtuar një serë të vogël për nevojat personale. Ai shprehet se me këto synon jo vetëm të marrë prodhimet sinore më shpejt, por edhe të fitojnë pasi mungesa e rregullit të ujvaditës, i than bimët. Për Naimin një situatë e tillë në këtë fshat vijon prej 3 dekadash. Sera ka shkuar 800 mijë lekë. Mirë, po kjo është një serë e vogël, një serë që nuk i shërben për të bërë, më thënë, nuk shërben për të bërë tregtime tonë. Kjo është vetëm për nevojat familjare. Jam vetëm 7 njerëz. Edhe nuk në del hesapi, kështu në ka detiru puna sepse nuk kemi ujtë vaditës të mjaftushum edhe në kohën e duhur për ta bën jashtë. Edhe me nëmë, ka disa vitës e me nej për ta bën këto, po erdi kohë edhe momenti e bom si vjetë. Viti par, ja, sa është fut në shërbim në funksion. Me këta bim të vogla, ka pak janë këta, nga 10 rojnë, nga 15 rojnë për varietet edhe për të plësu nevojët tona. Edhe mundësi skimi për të bërë tregti, sepse janë kushtet e tilla, sepse ujti na ka lënë shumë mangësi. Për shkak të problemit të ujit vaditës, Naim Reçi thotë se një pjesë të tokës bujqësore të tin e ka kthyer në një vreshtë. Edhe këtë ai e ka vetëm për nevojat personale e jo për tregti. Kemi edhe vreshtën e Rushit, një vreshtë e vogël, shumë e vogël është ajo. Të vjetër e 7-18 vjeçare gati, degraduar si rronja ata, nuk shërbejnë më, nuk prodhojnë më, vetëm për familjen. Vetëm për familjen i kam, shërbim familjes. Në 2 javë mund të marrë 4 ruj, skema të e për mo. Fullqeti nuk ka pas problem me ujtjen vaditës. Në kohën e kooperativave ka qenë vadit pothuajse si përfaqja e fshatit tonë që humil dhe misër, vaditëshe, edhe ato kopshtet vogla që kishim na, u vaditëshim pa problem. Mi po tani u bon vite, si janë këthy demokracia e këtej, na kemi pas shumë probleme me ujtjen. Shumë probleme. Edhe sepse është investu në kanalin e Fullqetit, ajo është prisht, nuk është rregullu, si vi. Është jo sepse, nuk e di. Para viteve 90, fshati Fullqet njëj si hambari i matit për nga prodhim të aria bujqësore, por aktualisht prodhime në këtë fshat janë shumë të vogla, e kjo për shkak të mungesës e një rreti të plot të ujtë vaditës.